Të gjithë. Të gjithë i drejtohen nënës. Me të qara e britma, duke nxjerrë inatin. Po kur... Kur t'i zbrazet zemra nënës, ç'do bëhet? Po të zërë shtratin. Të gjithë, duke iu drejtuar nënës, sikur ajo të dinte më shumë. Nuk saktësohen çirrjet e zemrës sa vuan, s'gjen qetësi as në gjumë. Të gjithë po ia thyejnë zemrën nënës. Nga ti i pari, meqë je më i rritur. Çdo fëmijë atë edukatë do marri. Trajtoje i pari me dashurinë e shumëpritur. Ajo nuk premton t'ju kthehet me të keq. Ajo po sforcohet në mund të kuptojë. Si i mundet çdo gjë me e ndreq. Vetëm ju të lumtur t'ju shikojë. Duajeni thelbin e vetë jetës. Duajeni nënën dhe falni ngrohtësi. Ajo të do me gjithë forcën e vetes. Duajeni më shumë se ç'duhet një njeri. Nga Sejdini, Bukuroshe Cela. Interpretoi Artemis Prifti.